Mësëmet, ku jeve? Më në Samajti në të këshirë film. Të lashe. Këshirë nautën film, këshirë ditën. Së po në le një ratë, a Samet? Që shkaj që një Samajta. Që është me këto dyja, dëshpërume. Dëshpërume, ma dëshpërume se ti s'ka. Ma dëshpërume se ti s'ka. Mu lusi, ju i lusi, kjo ndryshimi me ju të dyja. Që ju i lusi meshkuj, ku se mu më lusi në zemra vogër. Ashtë të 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 burinu ku të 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 Nuk për të të shpirë, nuk kanë rëndësi letra, nuk kanë rëndësi letra, nuk kanë rëndësi letra, nuk kanë rëndësi letra të shpirët, okej? Se vetëm për ju dyja, si ti e si Valendia, vetëm letra të regoni faktet, jo po tu, jo faktet. Po e di që ku martoshe, ti bëjt firma tje, po ti si e martuva, vetëm letra të dini juve, hajtë tjeni atë të bashkiste në martohet të këtu, martohet të këtu, hajtë. Si letra tjeni ju, si letra tjeni ju, ju ini si letra, që ju përdojnë një herë e ju grisit, shtu ini ju. Po nga tro me vetëm date, se përdojnë shtë në nasë, po shpirti po, po nga tro me vetëm date. Ja, ja, se ti, ina është shprej për qimë për leon, ina është shprej për qimë për barën, kjo jetë ti, okej? Tyra jote shumë zotë vetëm për qimë për leon, fare, fare. Vetëm për qimë kam një ndjej një du, okej? Ska shprej asë temra po. Një du dhe një ndjej, një du dhe një ndjej, okej? Nuk kem se puna jote se shkam krevatëm krevatu pof. Tu po si jam putë, se ti bo skejna plus të të ndjeto shpirt. Ma të shumë më ndje shpirt. U si jam putë da jenë në buzë, zemra bogë, lepruse. Si jam putë ta ka vlonë ty stafetën. Jep ti show për ne. Hajde zemër, jep ti show për ne, zemra bogë. Putë e putë, putë e njerë. A shpirt, s'kam putë njeri u këto. Zemra bogë, s'kam putë asë njeri, zemra bogë. Po të qa shpirti të putë. Me ishë për shkallë të ka për që për bardhin. Veç për bardhin ka për që. Veto për bardhin, deri fund. Po, deri fund, po. Të me paleon, ta një thë për bardhin. Po kjo fëtyrë e ti. Kjo fëtyrë e ti. Se s'kesi me dalë në praj, pra mu. Pa bardhin, paleon, pa zimë. S'kesi me dalë në praj, për ne me është me. Për ne me është me ne. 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 Hed, zemra, hed. O, zemra, vogël. Hed, zemra, hed. Hed, zemra, olëje pisë. Olëje pisë që po bëmë vetëm tije. Pista, ti duhet ishe me kohë. Se ti vetëm gjumë, ne? Vetëm gjumë, qa po jetë ti? Ti qa po jetë? Vete flej gjumë. Se u flej gjumë se asë morë, oke? Asë morë, shka ke shpia po qesë morë. Si puna jote. Shka, jo, patë në matë tine se ty, ja. Qa e ke pishe të susa? Ja, i pise, ashtu ma do zemra, kurse ti në i gjumë aty si balena, blu vetëm gjumë. A e ke pishe të susa? Hajde zemrë, flej gjumë. Flej gjumë se të ka kalu orari, zemra vogël, ka kalu orari, hajde. Që ke nejme me një një zemra bogë. Me nesër me gëzimin. Shka për nesër pufi me gëzimin. Ta ka mënë ty gëzimin. Ta ka mënë ty ta gëzosh edhe gëzimin. Ma e gëzimin ta gëzosh. Shosha gëzimin. O shosha gëzimin. Hajde zemra bogë. Baj, baj, zemra bogë. Kushta varë ty e ti e femër. Po shushu që jam mu që zgjën nga gjumë. Shushu që jam mu. Shushu që jam mu që zgjën nga gjumë. Se ju vetën gjumë rrine. Gjumë dhe rojenate. Që jeni ju, vini ke Liza ju. U zgjut nga gjumë ju.